Bulimia nervore është një çrregullim i të ngrënit që karakterizohet nga episodet e konsumimit të tepruar të ushqimit, të cilat shpesh ndodhin në periudha të shkurtra kohe dhe pasohen nga përpjekje për të shmangur shtimin në pesh. Këto përpjekje përfshijnë të vjellat, përdorimin e laksativëve, diuretikëve ose ushtrimin e tepërt. Personat me bulimi shpesh konsumojnë ushqim me shumë kalori, që është ndaluar gjatë periudhave të ditës. Kjo sjellje mund të mbetet e fshehur për një kohë të gjatë, pasi personi mund të ruajë një pesh normale duke e fshehur çrregullimin. Bulimia ndikon kryesisht tek femrat, sidomos në moshën 20 deri 24 vjeç, dhe është e lidhur me faktor psikologjik si vetvlerësimi i ulët, perfeksionizmi dhe një presion shoqëror për të arritur një pamje trupore ideale. Faktorë të tjerë që kontribuojnë në shfaqjen e bulimisë janë faktorët gjenetik dhe përvoja traumatike gjatë fëmijërisë. Trajtimi i bulimisë është kryesisht psikoterapik dhe mund të përfshijë terapira kognitive dhe ndërpersonale. Ndërkohë, medikamentet si fluoksetina, si në rastin e depresionit, mund të përdoren për të ulur simptomat. Terapitë familjare dhe grupore gjithashtu mund të jenë të dobishme për të ndihmuar individët të ndërtojnë sjelljen dhe të zhvillojnë strategji më të shëndetshme për të menaxhuar emocionet dhe stresin. Bulimia kërkon një trajtim të specializuar për të parandaluar pasojat afatgjata për shëndetin mendor dhe fizik. Jam në studio me të ftuarit, është Ylli Gramatiku, mirë se erdhe në studio me mua, Lorena Vehizi, mirë se erdhe në studio, dhe Manjola Daci, mirë se erdhe në studio me mua. Atëherë, bulimia është, si që dëgjuam edhe nga inserti, është një nga sëmundet, le themi, që prek paka shumë moshat 20-24, apo edhe moshat e mdha, Ylli? Po, në ato moshat fillon shfaqet, po mendoj që dhe në mosha më tërshme, është e njëta situatë, kurse në mosha dhe rritura, pasaj nuk ka këtë trajt, por ka trajtat të tjera të një ngrënë. Më të rënda? Ka ngrënë pa kontroluar të njeriut, për mendimin tim që është varur nga mënyra e lojtë ushqimeve që të konsumon personi, që kryesisht ka të bëjë me hipoglicemin, me rëndet e sheqerit me njëshme, nga konsumi i karbohidrateve të fuqishme, me bazë amidoni, ose sheqerna, ose alkole. Por më e zhvilluar është në moshat e reja, në vajzat e reja, që mendoj që lidhet edhe me problemet hormonale, edhe ndoshta edhe të ambientit jashtëm. Po ambientit jashtëm për mua është pasojë, nuk është shkaku i problemit. Pasojat e jashtme, do më thënë nga rrethanat e jashtme. Ambienti që e rrethon personin, nga anë psikologjike po e thua? Po psikologjike në përgjithësi, po nuk pensoj se një njeri u shqyer në mënyrë të rregullt të ketë probleme nga ambienti jashtëm. Nuk pensoj se ta ketë. Pra, ju thoni që personat që ushqehen në mënyrë të rregullt nuk mund të preken nga bulimia? Jo, në asnjë mënyrë. E mendoni dhe ju kështu? Ndërsa zoti Ylli po tregon faktorët që ndikojnë së jashtëmi ose së brendshmi për bulimin, do thoja që përveç problemeve psikologjike ato të ushqyerit, një faktor tjetër shumë i rëndësishëm është shoqëria, rjetet, mënyra se si rritemi, po imazhi që ne krijojmë për figurat perfekte që ne hasim, sa perfekt duhet të jemi, sa cilat janë kriteret që duam të ekspozohemi përballë shoqërisë, se ato pastaj vinë zinxhir njëra pas tjetrës për të na dhënë atë gjendje psikologjike. Është një sëmundje, kështu që është një gjendje psikologjike e manifestuar dhe e shprehur në forma të ndryshme, një nga këto dhe pasojat fizike ose shkaqet fizike në të cilat vjen. Unë faktikisht do të thoja pak si të kundërtën, sepse vetë bulimia është çrregullim. Dhe mund të themi se vetë bulimia prek fijet nervore të trurit të njeriut, prek gjendjen emocionale të njeriut. Edhe kjo shkaktohet jo vetëm nga mënyra të ngrënit, por shkaktohet dhe nga mënyra e komunikimit, nga mënyra e qëndrimit, nga mënyra se si njeriu i përjeton gjërat në të cilet ose gjendje në të cilet ndodhet. Madje lidhje më të madhe ka dhe me gjendjen shëndetësore, mendore dhe fizike, ka bulimia lidhje. Nuk është të thënë më sepse çdo gjë është momentale, është e vazhdueshme, është domethënë e përjetueshme dhe bulimia është e pakonceptueshme në atë mënyrë e them sepse ajo të lind kur ti nuk e kupton.
të vetë personi njëriut, sepse njëriu në momente mendonë se është mirë, por kur në atë raste që a i ka menduar që është mirë, a i është prekur nga bulimia, por në këtë raste fillesat e bulimis arrinë, dhe më thënë, nga 5%, 10% tek njerëzrit. Më shumë është arritja tek femrat, sepse femrat janë ato të cilat e përjetojnë si momentin, e përjetojnë dhe vazhdimsin e momentit. Ndërsa meshkujt mund të them nëse femrat janë të prekura 1/6, meshkujt janë 1/3. Po thuaj se është e përgjysmuar, 1/3 e përqindjes se bulimis. Dhe më shumë të gratë, pra, duke femrat, patur parasysh edhe këtë që por, mund ta them këtë... Ndikimin social? Social, pastaj atë ndikimin social dhe shoqëror e përforcon ajo bulimin, jo se bulimia lind tek sociali. Stimulohet. Asnjëherë. Bulimia është e vërtetuar shkencërisht që stimulohet. Pasarelat në vitet më parë janë të tej mbushura me vajza që kanë stimuluar veten për të bërë bulimike, sepse nga momenti që ti fillon të autostimulosh të vjellat, pra ti ha ushqim dhe pastaj shkon sepse duhet të ndjekësh ca parametra të caktuara të trupit, të cilat duhet për janë për pasarela, janë për pasarela, po, në të vërtetë si mund të stimulohet bulimia, ta thonë që ajo është bulimia pra në moshën 20. Bulimia vazhdon në moshën 10-vjeçare, jo, në moshën 10-vjeçare. Pse arrin në moshën 10-vjeçare? Kur fëmia arrin të kuptojë të kuptuarin që ai e kupton tek vetvetja vet. Aty kur bën, sidomos kur fëmia arrin dhe bën ndarjen e të kuptuarës, aty ka filluar vet. Kemi më pak prekje, por ka dhe përsëri ka një përqindje të madhe dhe tek fëmijët që preken, sepse kur ai arrin të bëjë ndarjen e të kuptuarit, atëherë na ai ka arritur të kuptojë me vetveten që mund të jetë i prekur me bulimin, jo se e kupton në fillesat. Mund të kalojë një javë, mund të kalojë madje e kemi një javë deri në një muaj që njeriu nuk arrin ta kuptojë nëse është i prekur, nuk e kupton asnjëherë në të vërtetë. Në të vërtetë, më korrigjo të lutem. Po. Do t'ylli, nuk e kupton kur dhe nuk e pranon kur për shkak të gjendjes psikologjike që ai ka. Si nuk mund ta kuptojë kur njeriu nuk e kupton vetveten, jo, vetveten e kupton ai, a paraqitet e tjerët është diçka tjetër. Po, por nuk ja planon vetë sepse prandaj është gjendje psikologjike. Në momentin që e kupton personin, kemi harritur në limite afër fundit, kemi kaluar nga bulimia në anoreksi pastaj kur ai e kupton. Po, në anoreksia, do më thënë, kanë lidhje. Një hap pas. Anoreksia dhe bulimia, pra anoreksia është kur nuk hanë fare, dhe jeton me gjëra. Bulimia është gjendje në të cilën ne ham në mënyrë të pavullnetshme dhe në të njëjtën mënyrë që ham, ashtu stimulojmë veten tonë dhe ta nxjerrim ushqimin. Po. Më kupton, ham anoreksia dhe i vëmë pajin, nuk fare... jam e stresuar. Anoreksia është një gjendje në të cilën ti zgjedh të mos hash fare në fillimet e veta dhe pastaj kalon në një çrregullim psikomotorik. Le ta quajmë në të cilën personi refuzon të hajë, refuzon të pijë, të hajë. Mendoj kështu që mënyra e ushqyerit përcakton pasojat e veta. Nëse një person ose një vajzë do të dobësohet, sepse atë model do të ndjeki, aty fillon gabimi më i madh i saj që ai ndjek një dietë të papërshtatshme. Një dietë që mendon që mund ta tarzojë në peshë, duke kaluar vetëm në pak perime, në një tek tuk, një frutë, një supë. Në to momente ai ka marrë elementet e nevojshëm dhe i kërkon trupi ose i kërkon natyra e trupit që të kompensojë mundjesat e veta, edhe fillon hanë mirë pa kontroluar. Në atë moment vjen si thua, i vjen jo mirë ajo gjendje, edhe mund të tentojë vetë dielli. Po nëse kjo femër ose do ketë një mënyrë të ushqyerit të saktë, që për mua është mënyra frutariane të ushqyerit, nëse do të dobësohet i njeri, atëherë nuk ka shanse që ta vjellë atë ushqim. Frutat nuk vjellën kurrë. Mishi vjellet ose elementet tjerë që janë përshtatshëm që janë acidik. Jo, kemi raste të rralla të cilet janë shumë të rralla, por që vjellin edhe frutat. Qofse ti ngrën fruta, ai ti përzier fruta. Kjo përbërje ka të bëjë në bazë të fizikut. Qofse i përzien fruta me ushqim tjetër. Atëherë do vjellësh të zbën. Përsëri, nuk kemi asnjë lloj ushqimi të marsh... cilët nuk mund ta vjellë një njeri. Jo, s'mund ta vjellësh dot. Patjetër, sepse varet fiziku i njeriu se sa përbërje të fuqishme ka fizikore dhe psikologjike për ta. Fruta për çerekore ka dalë nga stomaku ka kaluar në duoden fruta, për çerekore ka dalë, nuk ke kohë ti ta vjellësh atë frutën. Moment që ai do ikën. Kupton, nuk ke shanse që ti ta vjellësh frutën. Po, ideja është nga gjendja fizike e njeriu. Treten më shpejt, treten në një kohë shumë të shkurtër. Si? Fruta treten në një kohë shumë të shkurtër dhe për këtë arsye pra kur je bulimike nuk e ka. Ti sa atë frutën e parë, sa fillon të dytën, të tretën ti të dal
ta ditur e para. Dhe nuk ke shanse që ta vjedhësh atë gjë. Patjetër. Ideja është jo ka të bëjë me dëshirën që ke për ushqimin, ë? Sepse janë është një lloj, si thua, zgjedhje që ke dëshirë ti të ushqesh veten me po themi me kalori të shumta, me sheqerna të shumta siç janë ëmbëlsirat, të cilët ka persona që nuk e ndërgjeshin për to vetëm. Dhe nga ana tjetër duan të dalin në pasarelë siç është modeli i pasarelave, pra, i modeleve të cilat e përdorin. Nëse do dalësh në pasarelë, nëse mbani dietë të duhur, kalon shumë shpejt në pasarelë. Në qovë se do. Duke po, për aktivitet fizik. Po, për flasim për gjëndje, për sëmundjen, pra, atere, për një ka një diagnozë. Për sëmundje. Nga moment pra, i dëshira për të ngrënë është shumë e madhe. Këtu është ideja. Jo, që së shumë ti nuk i reziston do të ushqimit, jo, dhe jo. Pastaj kalon në gjëndjen bulimike, se përdo që ta largosh ushqimin nga trupi. Nuk është ajo, është problem hormonali për mua. Problem, gjenda dhive shkore, kanë shumë probleme. Problem psikologjik, as diagnostikim nuk. Psikologjik është që vjenë në basë. Sepse nuk mund të quajmë diagnozë, po të quajmë diagnozë do të thotë se nuk ka shërim. E kupton, bulimia. Jo, se çdo diagnozë ka një shërim. Jo, nuk mund të themi nga ana psikologjike, nga ana psikike, ato të cilet janë diagnozë, janë të pashërueshme. Dhe diagnozat janë të lindura. Nuk ka sëmundje që nuk shërohet në trup. Nuk ka sëmundje që nuk shërohet. I kemi sëmundjet mendore të cilët janë të pashërueshme. Shërohen të gjitha shërohen. Ku shërohen? Po shërohen, pra, të shpjegoj unë si shërohen. Po shërohen. Asnjëherë. Sëmundjet të cilët janë të lindura nuk janë nuk të shërueshme asnjëherë. Ndërsa bulimia duke qenë se është të shërueshme, prandaj dhe quhet çrregullim. Dhe nuk mund të themi sepse bëhet një alarmat tekot dhe nuk mund t'i alarmojmë dhe njerëzit me fjalë të cilët i themi këtu, sepse bulimia është një përjetim, është një përjetim që përjetohet në gjendjen mendore dhe fizikore të njeriu, por është të shërueshme. Kjo varet nga vetë njeriu. Atë po themi, është nuk askush asnjëri nga ne nuk tha deri tani që nuk është e shërueshme. Nuk trajtohet dhe nuk dhe nuk shërohet. Po çfarë ndodh me pasi sigurisht që pasakon po themi atë që është në këtë rast duhet të themi që bulimia diagnostikohet. Jo. Dhe nuk ka si nuk diagnostikohet. Jo asnjëherë. Si e diag? Ma thuaj çfarë është diagnoza dhe unë ta them ty atë. Këtë emrin bulimi si ngadoli, kush e tha? Në asnjëri nga ne të tre nuk e ka thënë. Mjek diagnostikojnë me sëmundje bulimike siç është anoreksia, siç është obeziteti, siç është diabeti. Këto janë diagnoza pra. Diagnoza që trajtohen anoreksin si me obesivitetin, që atë mund ta quajmë obezitetin. Po, shtimin e pavullnetshëm në peshë. Është shtim normal që është një shtim. Peshe, por edhe ai ka shumë pak përqindje të shërimit. Ndërsa bulimia është shumë ka si shumë, shumë pak përqindje të shërimit të obeziteti. Është, po patjetër pak. Ka më pak përqindje se sa bulimia. Atëherë obeziteti është një nga gjërat më të lehta për të që realizohet. Mund të jetë e lehtë krahasuar me bulimin. Jo, jo, çdo lloj sëmundje obeziteti një. Sepse bulimia kalon dhe e sjell. Është një që bëhet plus, për shembull, anoreksi plus bulimi, obeziteti që jetë për barabartë me të. Vjen si pasoje keqë shqyre, mos kombinim të duhur të ushqimeve? Mos trajtim, jo, e njërë jutë. Mos nga padia, nga padia vjen. Nga padia, nga pavullneti. Nga padia vjen. Pas, sa kohësh një person i prekur nga bulimia, pasi e ka nxjerr ushqimin, kërkon sërish të ha një ushqim tjetër? Kur ndodh, në cilin har kohor ndodh kjo? Jo, dorkon e vetë, se nuk mund të mbasi vjedhës mund të ushqesh prap, mund do edhe një vaft, mund do edhe të nesër, mund të jetë varet nga momenti, po nxjerrja nxjerrja për mua ditën tjetër. Nxjerrja për mua e ushqimit është afati më i shpejtë është 1 deri në 3 orë. Është lidhur me aciditetin e ushqimit që ka konsumuar. Një ushqim alkalin nuk mund ta vjedhësh kurrë. Një ushqim acidik e vjedh. Ajo që mund të jetë një problem, mund të konsumoj një ushqim, po themi karbohidrat, po themi patate, ose bukë, ose makarona, ato mund t'i vjedhësh shumë kollaj. Lorena, i kemi prezente sot persona që janë të prekur nga bulimia në shoqërinë shqiptare, flas? Unë mendoj që kemi në vazhdim e shumë problemeve që ne kemi në shoqërinë shqiptare, kemi dhe këto problemet e imazheve perfekte të autostimuluara dhe të krijuara nga ne. Ajo që me që po flasim për këtë temë doja të thoja dhe kisha shumë dëshirë të thoja është që asnjë gjë nga ato që shikojmë në rrjetet sociale nuk është e gjitha e vërtet. Vajzat e vogla duhet të rriten të bukura si që janë me freskinë e moshës dhe pa krijuar një idhull të caktuar për të arritur ca përmasa trupore të cilat shpeshherë nuk janë reale. Kështu që ato i hasim për ditë në rrethin tonë shoqëror, në të njohurit tanë,
Vajza i shoher pasere nuk e pranojnë, sepse ato nga momenti që bulimia kthehet në një diagnozë të vërtet, pra ti e ke të mbartur ato në trupin tënd, mundohesh ta kamuflosh sa më shumë, kështu që ajo që doja të thoja është flisni sa më shumë me njerëzit tuaj më të afërt, me njerëzit tuaj sa më të dashur, se çdo gjë ka zgjidhje, asnjë diagnozë nuk është e pazgjidhshme kur kapet në kohë. Faleminderit shumë që ishit në studio me mua. Faleminderit. Miqtë dashur, kjo ishte pazitja për sot. Bas do të shihemi sërish nesër në të njëjtën orë me mua Gerta Gexharin, këtu nga Radio Televizioni Publik Shqiptar në orën 5:05. Miropafshim.